Popullsia në Rusi është zvogëluar për më shumë se gjysmë e milionit në 2021-shin dhe koronavirusi konsiderohet fajtori kryesor për këtë. Rusia numëron 145.5 milion banorë në muajin janar, gati 700 mijë më pak se një vit më parë sipas të dhënave zyrtare të publikuara nga Agjencia Shtetërore e Statistikave Rostat. Zëvendës kryeministria ruse Tatiana Golikova tha se koronavirusi është shkaku kryesor për këtë tendencë rënjeje. Zyrtarisht një task force ruse për koronavirusin ka regjistruar 329 mijë viktima me këtë virus që nga shpërthimi i pandemisë, por ky numër besohet se është dy herë më i lartë. Zyrtarët rusë kanë thënë se kjo diferencë ekziston pasi task force-a e konsideron një vdekje nga koronavirusi vetëm atë kur sëmundja përbën shkakun kryesor të vdekjes. Rusia ka regjistruar një seri rekordesh të infektimit ditët e fundit pas përhapjes masive të variantit Omicron në këtë vend.